Në fakt, prej rreth 15 vitesh që unë ushtroj profesionin e gazetarit në Lezhë, nuk më ka rastisur të raportoj një ngjarje më të rëndë në lidhje me zjarrin sesa ditën e djeshme. Ka qenë një situatë shumë e rrezikshme, me shumë pasoja, me dëma me në miliona euro, por që do llogaritën pak më vonë, dhe çdo gjë nisi në fakt si një vatër e vogël zjarri pas ditën e së shtunës, e cila po të menaxhohej siç duhej, nuk do të sillte katastrofën që solli ditën e djeshme. Pas ditën e së shtunës, pra do thuash që kemi të shtunë, të dielë, të hënë, të martë, i bie 4-5 ditë të cilët flaka ka përpirë shëngjinin. Absolutisht, nisi si një vatër e vogël. Nisi si një vatër e vogël zjarri, u menaxhua ditën e parë, por jo e shuar totalisht dhe më pas ajo devijoi. Le të themi për shkak të një erë shumë të fortë gjatë gjithë këtyre ditëve dhe solli pasoja shumë të rënda dhe shumë të rrezikshme ditën e djeshme. Ku ka ndodhur fillimisht? Ku ka qenë vatra e parë? Vatra e parë e zjarrit ka qenë shumë mbi portin e Shëngjinit, por gradualisht më pas u devijua drejt zonës së Ranës së Hedhun. Por ajo që çuditërisht ditën e djeshme ndodhi, ishte që vatra e zjarrit mori drejtim tjetër. Pra, ishte në kahun e majtë drejtim të Velipojës, ndërkohë që gjatë pas ditës së djeshme, ajo devijoi sërish duke përpirë sipërfaqe të tëra pyjesh madje edhe në qendër të Shëngjinit duke rrezikuar banesa, duke rrezikuar jetën e banorëve pasi pranë portit ne kishim një cisternë shumë të madhe gazi, një pikë karburanti dhe duke vënë në rrezik më pas të gjithë pasurinë publike të qytetit, njëkohësisht edhe kishën e cila ishte në qendër të qytetit që fatmirësisht u shpëtua falë ndërhyrjeve të avionëve të ardhur nga jashtë nga ajri. Nëse kjo ndërhyrje do të ishte, le të themi, avionëve nga Italia apo jo? Po, nga Italia, kështu është raportuar nga Ministria e Mbrojtjes. Por fatmirësisht ditën e sotme kemi një situatë krejt tjetër. Pavarësisht që dëmet janë shumë të mëdha dhe kemi një banor tërsisht të dëmtuar, biznese, thuajse të dëmtuara, sa i takon edhe ditëve në vijim, pasi ditën e djeshme ka pasur një ikje edhe të pushuesve kryesisht nga zona Ranës së Hedhun drejt zonës së Shëngjinit. Ka qenë një situatë shumë e rrezikshme dhe shumë kaotike. Okej, ndalemi pak. Pse nisi ky zjarr pranë në portit? Tani, ka një debat të madh publik mbi arsye dhe shkaqet e zjarreve, por asnjëherë nuk kemi le të themi diçka konkrete. Okej, po cilat janë hipotezat në këtë vatër zjarri? Një ndër hipotezat më të mëdha, por që nuk është le të themi e verifikueshme dhe le të themi e hetueshme ende nga prokuroria, janë dyshimet të mëdha që çarkullon në opinionin publik se zjarri kishte prapavi le të themi ndërtimet në të ardhmen. Megjithatë kjo mbetet në kufit e hamendësimeve, pavarësisht që debati më i madh qoftë ai në nivel lokal politik, por edhe më lart, por edhe në opinionin e qytetarëve është pikërisht zjarrët mund kënë piknisje që më vonë të ketë zona ndërtimi, pasi është një ndër zonat më të bukura të Lezhës dhe një ndër zonat më të lakmushme për biznesin.